Ditë e përgjashme sot në Tiranë sa u përket aksidenteve rrugore. Kështu 3 persona kanë humbur jetën gjatë ditës në 4 aksidente të regjistruara në kryeqytet. Një kalimtar rreth 70 vjeç është përplasur për vdekje përballë urës së tabakëve nga një makine tipit Volkswagen. Menjëherë aksidentuari u transportua drejt spitalit ushtarak, por pa mundur të mbijetojë përplasjes. Mendohet që shkak i aksidentit të jetë pakujdesia e kalimtarit. Aksidenti i dytë u raportua tek stacioni i trenit, ku një autobuz urban ka përplasur një motor dhe si pasoj drejtuesi i motorit ka gjetur vdekje. Ende nuk dihen shkaqet e aksidentit, ndërko policia ka ndaluar drejtuesin autobuzit, si dhe ka pyetur dëshmitarët okular. Drejtuesi i motocikletës është transportuar në spitalin ushtarak, por si pasoj përplasjes së fortë ai nuk ka mundur të mbijetoj dhe pas 2 orësh ka ndruar jetë në spital. Ndërsa në orët e darkës në afërsi të Vorës është regjistruar një tjetër aksident, ku një Citroen me targa të Tiranës është përplasur me një mjet tjetër dhe ka përfunduar jashtë rrugë. Më herët gjatë paradites u regjistrua një aksident në Bathore, ku 46-vjeçarja Drane Bega u përplas për vdekje nga një automjeti tipit Volkswagen.